Ato kanë dashur që unë të dal me Mozën kokë në kokë. Është dhe diçka tjetër, shumë e bukur. Po s'e bëj dot asnjëherë të shkojë në Dhe nëse dal unë, do të shkoj në shtëpi. Me 100 mirat. A e kupton apo jo? Po e kushdo që ishte aty me gjithë atë ritëm po, nuk e gjen dot shkrim. Këto s'kan as 80% tyre s'kan as karakter, as fytyrë, as dinjitet, as gjë s'kan. Edhe shumë ua kam zgjat. Shko kapi për qafe, shko pyetje, shko puthje, shko këtej, shko andej, sa të gjejnë momentin. Të kthehet ajo, thashë unë, ça po, ça është kjo? Unë erdha tek sfida, jam vetëm pjesë e grupit, ça është kjo? Ui, këtej, sa, po a kapësh ato breshka, të po a kapësh, do fusësh mirë, thashë, si? Po, ku ti kjo? Ku ti kjo unë? Debilat. S'lena s'papi, secili në kokë të vet. Mentalitet i flliqur. O Zot, o Zot, thank you për jetën që më ke dhënë dhe për mundësitë që kam. Dhe që kam mundësi të zgjedh. Dhe mos jem turm, kope. Kur Gresa kishte një as fliste me asnjë nga këta, tani të gjithë e duan. Ha? I duhet vota, të hënën. Pa të i vend gjithë kështu? Dje, ishte tu u puthë për qafu me mua, dje në darkë. Po sot mëngjes? A, se kështu funksionon, po. Domethënë. Po. Se këta gjithë javën Gresa, Gresa, si... Po. Si të një llaf. Po, çështja është mirë që thamë për ty, po ti. Ti si reagon. Prandaj të thash që atëherë që më thënë mu jo s'është ashtu. Një vetëm person që është është konstant në sjelljet e veta, që nuk është Soni. Soni po, po dhe Është konstante në sjellje. S'ka, e respektojnë të gjithë, arsye për shumë arsye. Arsye se njohin, arsye të tjera, të tjera, të tjera, arsye dhe se e meriton. Nuk, me pa dyshim. Po, të tjerë, si t'ju ndizet. Tjerët kanë qenë kështu pula turë, kanë qenë pul, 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 pul. Sa kanë marrë pak mbështetje, do të merr me mund me ju dhënë më shumë pushtet atyre që janë bërë. Ne tjerët me mundësi, edhe O, ja, shife që që bërë, që hipokrizia, ja, të qajt, prapë. Mezi pres, të dal nga jashtë, e t'i shoh si kukla. Gjithë të tut, se dhe njoh si karaktere. T'i shoh nga jashtë. Pse kurioze të shoh? Edhe nuk do lej gjë pa komentu. Je kurioze të shoh? Nga jashtë po t'i shoh. Atëherë do kënaqem. S'po s'kam për problem, s'më intereson. Ora të shoh. Po s'do jenë kështu edhe jashtë jo. O jashtë, jashtë kur. Se kështu do jenë edhe jashtë? Kur dal unë, do dal. Po. Po të gjithë do dalin, po. Unë do dal shumë shpejt. Kur i shoh, Do vdes. Koka dhe vetë jam. Po jo mos e jashtë do jenë ndryshe. Mos ta shtesa tjera do vjen. Jashtë do jenë ndryshe, s'do jenë kështu. Jashtë do jenë ndryshe jashtë. Kush? Jo? Ja. Njësoj janë po? Njëjtat karaktere. Megjithëse këtu kur je një farë kohë harron. Të njëjtat karaktere janë. Sidomos ato që njohu nga jashtë. Njëjtat karaktere. Kështu si viktima? Hm? Kështu bën si viktima? Oportunist. Mosmirënjohësa. Ama, gjë. Nuk është mirë, kur futesh në mes të lojës, nuk është mirë si një, të shumë kur Hm? Kur futesh në mes të lojës, është shumë mirë si njeh karakteret. Ose duhet të rish 24 orë, të shikosh 24 orë atë live-in edhe të kuptosh. Nuk është, është, shiko, nuk është çështje të njohësh karakteret, po mund të jetë lehtë. Mund të jetë lehtë sepse ti mund të mund të, rikur, të rekrutohesh nga dikush edhe thjesht të paroje. Këto që e kanë qetë, që nuk dalin nominime, këto janë ushtarë. Ushtar, Të gjithë. fiks. Vështirësitë i mbajnë kapët, Po. nuk i mbajnë leprat. Në shumë matematike thjeshta. Qofse ti nuk rekrutohesh, nuk është problema. Sa e mprehtë është kjo Gresa? Hmm? Shumë e mprehtë është Gresa. E Po? mprehtë. Qa e mprehtë? Po i shikojnë ato. Ha? Kur do është e mprehtë, kur, kur s'e mbrikoset është shumë e mprehtë. Se bëra muhabet dje. Deri se shumë e mprehtë, le mos e shi mos ashtu, është e Nuk i mprehtë. 2 minuta s'kisha harxhu. Po më nuk është e mprehta. Në, në Shqipëri keni një, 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 një totalisht një, një E mprehtë është në logjike, po dëgjoj mua, se është e mprehtë në logjikë. Vlerësim shumë, e, e mprehtë është për mu, janë tjera karakteret mprehta. Në ligjin e xhunglës, mbase mund të ishte mprehtë. E di që kuptova që kur futesh në një kështu ambient, ose kudo, ai instinkti i parë që të vjen ai është, Ishte sakti. ai është i sakti. Pam pam. Ai është. Sa futesh, Një, ë, bam bam. dy, unë i kam pas shumë të sakta. Dy, po. Sakta i kam pas gjitha. Po fillove të devijosh, mos të them që disa instinkte i kam pas para se me bënë. Se kam që di. Policia ka këtë, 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 këtë. Pa. Okej, me detaje. Po është janë etiketa që ne i vëmë, sidomos në këtë rast ku ka një ekspozim mediatik, publik, e tjera, e tjera, jenë atë njishat me vu etiketa. Ke parasysh, sot më ka ndodhur mu për këtë gja, nesër Më ne të ndodhë ndodh mu. ty Pa, për pa, gjë pa, tjetër. Pa, pa, Gresa është pa, se bani atë që bani, pa, në- pa, pa, për shembull. pa, pa Unë e tjetër që njoh po. Gresën. Pa, Unë e di që Gresa s'është ashtu. pa, Thjesht, në atë moment, i ka thonë mendja, për arsyet e pa, saja, pa. me e ba atë gja. Po publiku këtë gja, na, nuk, në radhë parë nuk ka si mi ditë, se nuk ka këtu mrand, as është as këtu mrand, sa është këtu mrand, as këtu mrand, në radhë dytë si interesant. Publiku i vjen shkurt. Këtë sa me, me thonë që më mëlloj, mas dy prajmeve, se edhe unë kam jetë, nën, si kam kënë në atë ditë. Të shkthena të, të gjaja, okej? Ideja është që unë uh, kam folë me te, i kam thonë gjanët e mia, kam thonë që thjesht me fillu një diçka, okej? Kur unë uh, nuk e një vedin, sigurt mund të ndodhin, nuk, nuk e di a, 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 a kam ndjesi për ty, ose nuk kam ndjesi për ty, edhe po më pëlqen thjesht edhe kthejnë atë etiketat e tjera e tjera. Shkurt muhabeti, një diçka që nuk nin. Moj motër, ty më thani tash më shku me bëj diçka, ti më thu nuk nin. Nuk e ni, nuk e ni atë gjë. Okej? Njëri nuk mundet tash në momentin që ti shpreh një pëlqim në momentin që ti sh- e, shpreh një pëlqim për një person, okej, Po. ë, nuk është e thonën që, më thonë, ai pëlqim mund, ai pëlqim mund të, ë, si thot, mund të, mund bëjnë upgrade në diçka tjetër, mandej upgrade në diçka tjetër, ë, ose mund bëjnë downgrade, për arsye që unë nuk, nuk e ni, unë, vlla, nuk e ni, nuk e ni. Edhe sa me, se për mu kishte kënë gjë më. komode në botë, ma e thjesht në botë në këtë format, në këtë ku jena, me pas një diçka, me dikam, a kupton? Po, mas ta kisha më nuk ka qo, ose thjesht, hajt më ta shijoj, pëlqen, i pëlqej, që tjetë e shkrume, ke parasysh? Por në të e pa dhe vënesën të që tha edhe ti, që nuk ishte që tjetë e shkrume, ishte, ideti kishte shumë qarta, ndjesinë e kishte shumë qartë, e ka shumë qartë. Ka ana tjetër nuk ishte e njëjta gjë, ana jeme. Nuk i kisha të qarta. Pse? Po nuk i kam më zemër, nuk i kam të qarta, nuk i kam, se nuk i kam. Qysh po mu më do ke që e ke shumë i vendos të rafar kur në kur, kur i erdhe për shembull më tha, a e mon men kur i erdhe më tha që isha të shtroti sonit, që më tha Gres, nuk më qema nisa, që tash të ishu të tesë më në shme të thejë. Pëlqej. Po, ta thash tamam se më pëlqej të tamam. Po ta përsëris, çfarë sensit ka unë me bë fake një pëlqim? Pse, o po, a tha s'te pak. Ideja është që unë të dy vitet e fundit, që se jam da, unë kam najt 5 vjet me ish grunë tame, unë jam da 2 vjet. Edhe këto dy vitet e fundit kam kategorikisht refuzu çdo lloj lidhjet, nuk jam afru kërkujt, nuk kam leju kërkënd me mu afru. Ti je traumatizum. Arsye të mia, jam i traumatizum. Pse me thonë kjo orë të na moj të në shtatë sabahit aty. Jo, Indri dhe më këthy me ish grunë e vetë Alina Klina, më ka thonë mu, tripa. Jo, edhe me ken ajo, edhe me ken që nuk e di pse ka dalë, mund të kenë dalë, që nër gjana tjera, normal unë jam i konfuzum, ma kupton, një ndarje, kur ke i fëmijë, i familje, unë s'ke asin, mund të mos ta marrësh vetin kur, E mund ta vërtet, marrësh vetin mas 10 vjeç, E vërtet, ta marrësh vetin. e vërtet. Unë kam kalu 2 vjet, për dikën janë shumë edhe 2 vjet, se dikush e ka marrë vetin mas një viti, vështirë, po si dihet, pra, është shumë e Mhm. Po njerë thjeshtë. që 40 vjet e desin që ashtu edhe hiç si A kupton? si në shnu shpej. A kupton? Po, po. Një, në dorë. Dy, fillon njëri bëhet edhe i mendon me gjanat, unë jam tip që i mendoj gjanat, a kupton? Unë ta thash situatën teme, sa po ta thash, sa po folme, që unë jam aty, unë s'mundem me ikë prej aty, më hajt me djalin, sa ma shumë, kam punë, etj, etj, nuk e di që do jetë me jetën teme kur dal prej këtu, se me siguri ka më ndryshu diçka, se, se diskutoj, po Of course, kur që s'ka me konë më njëjtë na kur dolim për shtuhe, duhet e di që na thjesht pret atje jashtë. Një ndorë, dy thjesht edhe se unë vendosi me më ndryshu jeta, siç ta thash që i thash vetin tetor ball Indri, duhet më ndryshu jeta, kupton? Por nuk e di saktësisht. E vetmja gjë që unë di unë që unë do më ndajt me djalin, afër, shumë afër, aty ku jam. Ke parasysh? Po duket pak unfair që kjo kundrejt Vanesës. Pak unfair kundrejt Vanesës. Ja, e di si është puna. Mund të jetë, mund të shifet si unfair. Unë e pendjes Unë mirë, kam kam një me njeri fat. shumë faj, shumë të mërsisht faj. Mërsisht në faj. Ma beso. Jetën e saj na pe konfuzon. Por ideja është që në momentin që disa persona mendojnë edhe tani atje me pas mendimin tonë që unë që nuk bëhet kjo gjë, nuk bëhet i hap mrapa, duhet me mendu rrallë parë për atë që ndjenjë unë. A kupton, sepse ashtu i takon me ndajt me Vanesën për mos me ken, për me ken fair. Po nuk është arsye kjo për me ndajt dikën. Pse ti para se mu afru qatë shumë e mu përqofe sene, pse nuk i ke menu Gres, o Gres. Gres, unë thjesht i kam dhënë një mundësi vetit. A kupton vetit edhe Vanesës. Dhe edhe nuk jam afru aq shumë sa po e bani tanë. Po ta tham troq. Po, jo, unë nuk Nuk po jam tham që afru. ashtu, nuk je të ma kuptu. Jo. Unë po tham në atë aspektin mu afru se na femna bina shumë shpejt. Po, mirë, më Se të shpirt. gjojnë afërsinë. Po mirë, unë e Se tani kuptoj na këtë që tra gjë. që është i ngrohtë, por mu Unë se kam bë, se kam bë me, e kam bë se më ka ardhur natyrës, nuk ka pëlqyer persona. se ke menu kupton? spektrin e sajna. Unë e kam bë se gjithë që më ka ardhur organike, nuk e kam bë se kam paramenu kur E gjë. kuptoj veç A që kupton? Unë e kuptoj që kjo gjë tingëllon ose shifet në një farë mënyre, por unë jam tregu thjesht nga fillimi deri në fund i sinqert edhe zgjedhjen që kam bërë më parë. Është edhe për me mbrojt atë nga vetvetje për shembull, sepse unë kisha vazhdu në tjera. Edhe dalshin prej këto. Shnat, jo, 3 muaj të mbrëmë, 2 muaj të mbrëmë. E ose kishe me thy, vazhdu e kishe gjanat. thy. Qa kisha thy? E kishe thy. gjithë shka, nëse te si ishe dolja kështë ba të partune. Po tash, unë veç po flas në atë aspektin që... Mas vetë dishte në tonë kjo histori që po flitet, e që po flasim e tjera, në një sekund, bëhet fjalë për 10 ditë. Për 10 ditë. Janë të mjaftueshme. Mirë për mirë, është mjaftueshme edhe një orë për dikën. Unë me një date që më dole dhe kum ditë që e dua të njëri. Bravo. Është mjaftueshme për një orë për dikën, për dy orë, për një date, që po thuti, për dikën tjetër, duhet shumë ma shumë kohë. A kupton? Po, gjithë secili ka atë kohën e vet me kres. Po qëra unë tash për çka po të Unë, shembull. Unë unë nuk kam hi, si për me ta kry, nuk kam hi, po thënë unë jam dashni me ty, unë du, du si shpirtin e di që du më najt me ty, të hajde lidhën e këne, ne, atëherë ajo ka ba, që ka ba, ma nej, masi ajo ka ba, që ka ba, unë i kam thënë, jo, unë nuk du ma. No, man, please, të mundohna makarej ne këtu man, se jashtë e kuptoj që na shohin në një mënyrë që nuk e di si na shohin, si s'ja kam idenë, po.